Problemi të trafikut si ngjarje është një ngjarje e komplikume e cila është shkaktu dhe shumë gjana nuk i kemi në dritë. Me qenë se është një rast shumë i prekshëm, mendoj që si profesioni jo nuk në lejon shumë më lëshu në hipoteza, sepse ende nuk është publiku në raport nga organet e Bugarisë. Ata kanë dalë, kanë marë gjitha masat, sa pëshijet, kanë dalë vend në aksendetit, kanë mledhë gjurët nga vendin ngjarjes, në bazë një deklaratë që vrejta edhe nga dëshmitari i cili ka arritur të mbjetoj aksidentit. Këtu flitet për një aksident i cili fillimisht të shkaktu aksidentit, mandej ka marë flak autobusi. Pra, shumë shpejt, flaka ishte shumë. Pavarësisht shumica autorëve thuhet që kanë qenë në gjumë, pra, po përkundër pra goditjes së madhe që ka ndodhur në anësorët e rrugës, pra floka ka qenë aq e madhe saqë nuk kanë arritur me dal nga autobusi. Po, vetë fakti që autobusi e than edhe më herët që është furnizuar me landjegëse, me naftë, ai autobusi rezervorin e ka te rrota e djathtë e përparme. Varsisht nga tipi edhe modeli i autobusit. Te ona e djathtë. Po te ona e djathtë. Për shkak se Sulejman Kllokoçi thoshte pra që është atje në vend të ngjarjes, ona e djathtë po thuaj se ishte komplet e shkatruar e autobusit. Edhe po shihet kjo pjesë e dëmtuar me autobusit, bile dëshmitari thotë që autobusi ka lviz në mënyrë të njëtrajtshme, fillimisht thotë e ka godit pa hijen elastike. Pra këtë mbrojtësi metalik në anën e djathtë, edhe në bazë kësajnë është ka thot udhëtarit ka rrit një farshtangje, ku thot nuk ka mujtë absolutisht me reagu. Edhe si udhëtarë, edhe komplet në gjarën e ka po. Pëlcet thot goma, mandej vjen zjarri. Pyetja shtrohet se nga ka mund të vi zjarri. A mund të ndezën shkëndia zjarrit nga kontakti i disku të rotës, bandashit që i thujnë, ha? Me pjesët metalike. Po kër është deformu autobusi, a ka qeni i izolum rezervari naftës? Jo, a i prodhusi nuk e qëtë me ndënje izolatori cili është kundër zjarit. Por, me qenë se ka qeni mbushur plët, kur deformuhet aty shpërndahen grimca pika të naftës cilat sa më të vogla që t'janë, aq më letë ndizën. Edhe kjo ka mundur me qenë ndërshkaktarët, po ta shtrohet pyetja, pse goditi mbrojtësi metalik? A ka qenë, a ju kanë... Një gëzëtarë bulgare thë që ka mundur me psu atak, pra, sur në zemër, shoferi. Mendoj që këto janë disa hipoteza, cëllat do t'i kemi kujdes... Pra, produket shumë spekulative, përshkak se gjasat janë që edhe shoferi është i karbonizum, pra që ende... Mendoj që regulorët e transportit e parashuhin... Regulorët nbi transportin edhe nbi kozgjatin në gasive së shoferve i parashuhin shumë mirë dhe qartë edhe me norma ndërkëmtare dhe europiane se sa ku ka të drejtni nga së stangas mjetin. Pas 4 orë gjysve, a i duhet me pas pa tjetër në 25 minuta përshim bile, a i përshim duhet logaritët për diri sa mjeti është indalur, dhe nuk konsiderohet përshim në rrasë se ndruhet nga shoferi tjetër. Kështu që me qenë se është djegë autobusi, është problem edhe me marë të agrafin, se me siguri është dëmtu i cilin atë regon për shpesin e lvizjes, ko është gjatë janë pushimet, kër i kanë bërë shoferat e këto. Janë disë gjana që mendoj se... Aje që mund të thuhet për nuk ka asë shenja të frenimit, për atë autobusi.